por që veprimtaritë të tilla duhen rregulluar një orë më parë, patjetër që duhen rregulluar një orë më parë. Eni, çfarë ka ndodhur? Unë e lexoj pak më ndryshe Erla tablon, edhe ky ngurim po themi majorancës për të kaluar ligjin, besoj që lidhet edhe me disa zhvillime që kanë ndodhur. Kemi patur një projekt ligj fillestar, është ndryshuar disa herë duke rritur numrin e licencave, duke ulur pragun e garancisë që kompanitë që do të licencohen do të vendosin në dispozicion të shtetit dhe pastaj dalin tek titulli që ju keni vendosur. Pra, është një industri në cilën synojnë të futen shumë veta. Deri dje, pra deri në vitin 2018 që e kemi patur aktive komplet lotarinë e baseve sportive, sepse kazinot i kemi tapur me disa kritere tjera, ka patur individ botës krimi, si që ishte Ervis Martina, që zëtrote pjesën më të madhe të tregut të lotarive sportive kryesisht. Dhe fakti pra që ne gjatë këtyre një viti që po diskutohet rihapja e baseve online, kemi të ndryshime të kushteve, tregon që po themi ka ndërhyrje shumë të mëdhaja, kompani serioze që kanë patur aktivitet në këtë fush, në vitet kur janë, kur ka qenë tejuar në Shqipëri, pra ka patur sipas informacioneve që kanë tentativa për t'i spostuar dhe për të mos i dhënë licenca për të shkuar tek ata individ të cilët synojnë dhe ndoshta kanë probleme në të shkuar, kanë patur probleme ligjore për të qenë sërish pjesë e tregut. Gjithsesi, unë më shumë personalisht jam interesuar që të arrijet në një projekt ligj i cili të mbrojë qytetarin fund ditës. Pra, të kemi filtra të mirë, që të mos groposen në të rinj, probleme familjare, sociale që sjell kumari. Pastaj pjesa e industrisë në të zezë nuk do të bllokohet asnjëherë. S'do bllokohet kur. Sepse me ligjin që unë e kam lexuar për shembull, të gjithë personat që do të regjistrohen në bazë të ardhurave të tyre do të kenë mundësi që të luajnë vetëm një pjesë në përqindje të ardhurave që kanë. Pra, nëse ti